Muitos resultados entregam-se lento, por mendoj se fillimi i lojës edhe nuk ishte bash i lent. Edhe pse janë lojë të rrezikshme, lojët e kupit, sepse befasi ndodhin gjithmonë, por megjithatë bravo së qoftë futbolistëve. Më thonë, hitën me 100% mobilizim edhe si kalon të koha, si kalon të loja, mendoj se erdhan edhe gole. Vazhdia në çare finale të kupës. E synon trofeun? Po sigurisht të ceka, unë shte një garë për trofe, edhe sigurisht se gjdo lojtarë, gjdo klub dëshiron në fund të fitoje këtë kupë. E nisë sot me formacione më të mira, kishit frikë nga ndonjë surprizë e pakëndshme? Po, sigurisht se thash edhe befasi në kupat ndodhin, jo vetëm në Shqipëri, po edhe në shtetet tjera, në kampionatet tjera, ashtu që ishim të kujdesshëm. Rezultatin na premtoi mrapa të bëjmë ndonjë freski edhe të ruajmë lojtarët për ndeshjen që na pret. Në fush. I kënaqur me lojtarët që erdhën nga Stoli. Po, sigurisht se po, të them drejtën, unë edhe i dyshim të ishte ta nisi me një formacion të kombinuar, me formacion të plot, ashtu që edhe himnja edhe atine nuk u vret shumë në ramjen e lojës tonë. Përso ku me mbrojtë në mojë vërës një farë do është, të pita ndeshe që pas zyrtarizimit ti dhe akuma nuk e kemi para së tonin e rezerva, Po, kemi e ndonjë problem të nëkimit apo së jo, qështë të tjerë? dëntimit, përgatitja fizike është problem te. Kur do ishim fush për sërë, ose në ekipin, dy afrimet edhe në sfushurin që është prezentuar sot? Po, Brazilioni, mendoj se në bas lues me Partizonin dhe jeti gacu. Përso një test serios kjo fitore, kjo ndeshje për ndeshjen e fundjavës me Partizanin? Po, sigurisht një rezultat bindës i cili në jep një qëtësi para lojës me Partizanin. Po një tërën që afrujtë sot, e një tërën që afrujtë sot, Hajdarevic. Po, lojtarë që kaluin në ligën e Suedisë, është lunë në disa pozicione, lojtarë ofanzif edhe tash kemi marrë informata prej klubit që ka luajtur edhe mendoj se do na ndihmojë në qëllimet tona. Duhet pritur edhe ky apo është i gatshëm? Mendoj se sipas informatave momentale që i kam, ndoshta jo sa braziliano Iago, po më shpejt do të vije në shprehje. Faleminderit. Faleminderit.